Do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente. Roland Qafoku, analist, përshëndetje Roland, faleminderit shumë që bësh pjesë e kësaj bisede. Është Lavdrim Lita, gazetar. Lavdrim, faleminderit, përshëndetje. Për pak minuta do të jetë edhe deputeti i Partisë Demokratike Tritan Sheu, sapo zoti Sheu të jetë gati, lutem më njoftoni që të bëhet edhe ai pjesë e pjesë e bisedës. Roland, nisim së bashku. Ndërsa isha në transmetim live, po lexoja një pjesë, paragrafe nga një shkrim i yt. Dhe ndërta tjera e ke cilësuar këtë ngjarje, këtë kryengjarje, të cilën un e nisa kështu këtë bisedë përpara bisedën së bashku, si ndër ngjarjet më të rëndësishme të drejtësisë në 33 vitet e fundit. Përse? Po Bruna, tashmë ka një histori, jo vetëm Shqipëria politike, po dhe drejtësia shqiptare. Është hera e parë që ndodh që personaliteti ndoshta më i lart, jo ndoshta, po personaliteti më i lart politik në këto 33 vite që ka dominuar politikën shqiptare, duke qenë pushtet dhe jo vetëm, dhe pak momente ka, pak vite ka, kryesisht kjo mbas 2013-s që në Shqipëri të marrë një vendim politik i rëndësishëm dhe mos ketë dorën e tij ose pjesën e tij dhe Sali Berisha. Me bilancin e ti, ai mund të them që është e gjithë kjo, ky 33 vjeçar, është politikani më i rëndësishëm dhe kjo drejtësi guxoi pikërisht të prek këtë personalitet, po themi politik. Ne kemi një histori tjetër të Fatos Nanos, që i cili bëri 4 vjet burg në vitin 93-97, mirë po tashmë opinioni publike di që jo vetëm ai ishte një proces i trilluar, po ishte një proces i mirëfill politik, dhe ishte një luft që në start të politikës mbas rrëzimit të sistemit komunist, dhe nuk mund të futet te ato pjesë që normale të goditjes që bënë drejtësia. Ndërsa mbas 33 viteve, unë po them që është gjëja më e rëndësishme, jo vetëm asaj strukture SPAK, sepse është goditur, thash, personaliteti më i lartë, por është goditur dhe familja e tij. Deri më sot, Bruna, ne kemi parë politikanë që kanë marrë ato goditet e tyre, po liderët kryesor kur nuk kishin prekur familjet e tyre. Do ishte një lloj kod heshtje. Ndërsa sot, Sali Berisha është goditur në pikën e tij më të dobët për që ndjen ai. E kuptoj. Do vendos gjykata, sepse ne duhet jemi shumë korrekt në këtë, Bruna, dhe unë synoj që në analizën time të jemë sa më afër të vërtetës me fakte, po analizën të bëjmë mbi bazën e fakteve, jo mbi bazën e të qenit partizan. Sepse këto ditë, më vjen keq, Bruna, ta them, po edhe kolegë gazetar, po sigurisht politikanët po e po, dhe mbajnë një qëndrim, po themi, sikur janë një kull dhe janë pro dhe kundër. Ne do kemi vetëm një vendim gjykate, shpall Berishën të fajshëm ose jo. Pra, Landi, pikërisht kjo, pavarësisht se çfarë vendimi do të marrë gjykata, për ty, fakti që Sali Berisha është sot, pra, para gjykatës, ndonë se zoti Berisha nuk ka qenë fizikisht aty, por për të ponis një proces gjyqësor, kjo e bën një ngjarje madhore, pavarësisht cilat janë arsyet, pavarësisht se çfarë pretendon opozita, pavarësisht se çfarë ka shkelur apo jo ndonjë ligj Sali Berisha? Pa diskutim që kjo është një ngjarje madhore e drejtësisë që ka pasoja dhe do ketë pasoja në politikë, për mirë apo për keq. E them këtë sepse të gjithë ne mund të interpretojmë ato 200 faqe, se tashmë i kanë gjithë gazetarët në tavolinë atë dosjen e madhe me 200 faqe. Ajo, Bruna, që kërcet, dhe duhet jemi korrekt këtu, është që nuk ka të njëjtën metër drejtësia edhe për personazhe të tjerë politik. Kjo është ajo që irriton me të drejtë pjesën që mbështesin zotin Berisha. Ndërsa pjesa juridike e brendshme ka momente që kërcasin dhe ne e kuptojmë disa momente, por unë me atë që lexoj vetë zoti Berisha, vetë Sali Berisha, nuk e shikoj që vetë ai të jetë pjesë e një abuzimi personal të vetin. Pjesa më pas e hetimit që ka kryer grupi prokurorëve,
unë shikoj që ka element që janë pa diskutim, që janë të diskutushëm dhe janë pjesë e një hetimi. Okej, do t'i diskutojmë, po. Jo, do thosha edhe vetëm një diçka. Në gjithë të, po themi, që unë them është ngjarja më e madhe, ka dy element shumë thelbësorë. Një, Sali Berisha përveç se sot është i goditur i madh, ai është autori i goditjeve të mëdha që ka bërë politik në të 33 vjet nga mikrofoni. Dhe dy, ai ka peshën e një njeriu që ka goditur Fatosnanën pa të drejtë. Do të janë dy, po themi, mëkate që mbart Berisha në luftën për politik. Sot ai thotë un jam i pafajshëm. Tani, është ajo okay, shprehja mbetet... që mbetet provohet, por... Nëse, do të thënë, ke mbjetuar nga shpata, do të thënë, do të kesh pasojen. Dhe unë them që kjo është pjesë e gjithë karrierës politike të Berishës, pa hyrë pjesës teknikaliteteve juridike, sepse ato kanë... Do të diskutojmë dhe ato për të kuptuar se çfarë ligje ka shkelur zoti Berisha Landi. Pra, kjo është një ngjarje madhore, thjesht sepse Sali Berisha, ky politikan kaq i rëndësishëm, është sot në gjyq, apo ka shkelur një ligj, ka bërë një dëm, i ka bërë një dëm shtetit, ka kryer një korrupsion, një abuzim, pra të mos mbetet më pas një çështje e turshme për drejtësin, pra për të bërë atë ndarjen. Por do ta diskutojmë pak më vonë, ti marrë një vendim, një mendim lavdrimit. Lavdrim, është kjo një ngjarje madhe, ndër më të mëdha të 33 viteve të fundit, sikur se e caktoi Rolandi? Deri tani po, shpresojmë që mos të ketë fundit ose para fundit dhe drejtësia do vazhdojë edhe më tej, ndoshta edhe më lart. Sigurisht kemi mbi një vit ose më shumë që agjendën politike në vend e përcakton SPAK-u dhe vendimet e saj bashkë me GKH-n, sepse kemi ardhur këtu pas shumë goditjesh majtas, kemi një ish zëvendëskryeministër në Arrati, kemi disa kryebashkiak në Burg, ish kryebashkiak, ish ministra, deputet, zyrtar të lartë të Partisë Socialiste, sot një tjetër kryebashkiak i kryqëzyrës është vënë zyrtarisht në hetim. Pra kemi një përcaktim të agjendës publike dhe për çfarë flasim ne gazetarët në media nga SPAK dhe GKH. Pra sigurisht se zoti Berisha nuk mund të toleroj nga SPAK përderisa ka hetime 3 vjeçare për një dosje, sepse zoti Berisha është edhe në dosje tjera, siç është çështja e Gërdeci apo çështja e Çest Bia. Pra kemi disa dosje ku ai është personazh kryesor ose periferik. Megjithatë, është në dosje, pra do të hetohet. E keni mirë ja lavdrim, e keni lexuar këtë dosje, këtë material prej 200 faqe? Atjetër që kam lexuar. Okej, çfarë ligji ka shkelur? Çfarë ligji ka shkelur aty Sali Berisha? Çfarë dëmi ka kryer zoti Berisha? Atëre, fabula është kjo. Pronarët e lishën të tokës tek 21 dhjetori, se pak veta orientohen se ku ka qenë kjo toka, ku ka qenë sport klub Partizani, ishin mbi 10 vite, nga 94 që nuk e merrnin pronën. Mbas 2005-s, i është ofruar Jamar Provoltezi, i cili kishte një pjesë shumë të vogël prone, për t'i përfaqësuar ata në raport me qeverisjen e vjerit të tij. Pra, në këtë moment dhëndri hyn në marrëdhënie si them bashkëbisedimi me shtetin, me qeverinë për t'i kthyer pronën këtyre pronarëve të lishëm. Sigurisht ju e kuptoni vetë që një familjar i kryeministrit kur të rrit në dyert e ministrive, në dyert e agjencive të thimit pronave, nuk ka një tjetër peshë se çka në pronarët, siç kanë gjithë pronarët e tjerë në këto raste. Dhe SPAK ka gjetur sepse ajo që thuhet në 200 faqe dhe në shumë fashikuj të tjerë, është se Sali Berisha ka bërë disa akte, jo vetëm VKM, por edhe vendimet të KKRT-s, që janë dhe më të drejtë për drejta, për thimin apo tjetërsimin e trualit të Sport Club Partizanit dhe lejimin për të ndërtuar në atë zonë. Dhe kjo është faktuar, është pjesë e kësaj dosje për 200 faqesh? Është brenda dosjes, pra pikërisht sepse
këtu edhe shumë kolektan tentojnë ta politizojnë, siç e politizojnë Zoti Berisha në pingpong akuzash, por akuzat janë shumë konkrete dhe nëse gjyqtarja Irena Gjoka nuk do t'i kishte vlerësuar se këto akuza nuk janë të bashklidhur me prova apo me indicie që çojnë tek prova shumë të rëndësishme me dëshmi, sepse ka dhjetra dëshmitar dhe zyrtar të shtetit shqiptar që janë marrë në pyetje dhe kanë deklaruar shumë gjëra dhe kemi prova apo ato që ka paraqitur SPAK-u që implikojnë një sër zyrtarësh me në krye ish kryeministrin Berisha që kanë bërë akte në favor të këtyre pronarëve. Okej, okay, dhe kush është okej, okay, pikërisht për këtë që sapo citove Lavdrim. Kush dëshmon për këtë? Kë ka dëshmitar në këtë rast? Pra kush thuhet në atë dosje prej 200 faqesh, kush e dëshmon diçka të tillë? Kush e fakton më saktë diçka të tillë? Ka një dëshmitar në lidhje me këtë pjesë? Dëshmitarët që janë marrë janë të shumë që kanë dhënë dëshmi. Pra, kemi general Vladimir Qiriaci, ish komandant i komandës logjistike, të cilët i kërkoi me ngulm nga ministria dhe kryeministria që të dorëzonte pronën e klubit Partizani, të dorëzonte klubin Partizani, edhe pse ai nuk e kishte kontabilizuar, pra të bënte akte dhe veprime në kundërshtim me ligjin dhe në këtë refuzim të tij i çohen nga kryeministria, nga departamenti antikorrupsion i kryeministrit, pushoriri i jam marrë për Balltezit, një ish kolegu i jon, që ishte po ashtu i lidhur me tokën, ta nxiste apo ta hitonte për ta dërzuar këtë pronë. Pra, aty okay. ka përfshirje zyrtarëve të kryeministrisë për të nxitur komandantin e brigadës logjistike të shkeli ligjin dhe këto janë çështje shumë serioze, nuk janë politikë, jo kushtetuta, jo gjëra të tjera, kur aty janë zyrtarë të shtetit që shkojnë pronë presion një generali të dorëzojë pronën që nuk e kishte. Dhe ai me të drejtë refuzon, i kërkon informacion shtabit përgjithshëm, i kërkon i çon informacion ministrisë së mbrojtjes. Pra, ka disa dëshmi shumë të qarta se si është bërë presion për të kthyer në pronë. Dhe unë e thash edhe një herë tjetër. Pronarët e vërtet, pronarët e liçëm kishin 10 vite që tentonin ta merrnin pronën, por nuk e merrnin dot. E qartë. Vdesh familjarë i kryeministrit të ndërhynte në qeveri dhe në agjenci që ke pronë të kthehej sipas SPAK dhe sipas asaj që ka konvaliduar gjykata. Se nuk po flasim për gjërat që ne mendojmë. Mirë, vetëm më konfirmoni nëse është edhe Zoti Shehu, atëherë është Zoti Shehu. Është deputeti i Partisë Demokratike Zoti Tritan Shehu, të cilën unë anoncova në fillim, është në këtë moment. Zoti Shehu, përshëndetje, faleminderit që bëheni pjesë e kësaj bisede. Është edhe dy gazetar, Roland Qafoku dhe Lavdrim Lita. Po, përshëndetje të gjithë vetëm diçka kam unë në 17:30 do të largohem. Okej. Për arsye të punimeve të tjera të parashikuar më parë, kështu që që kam për të thënë të thënë të ashtje dhe pasaj do të... Po mi, do të thoni, por do prisni dhe ndo një pyetje, sigurisht. Po në 17:30 fix, në 17:30 fix... Okej, mirë, atere, Zoti Shehu, tani për ta nisur, do atem duke bërë, duke parashtruar pak se çfarë thanë edhe dy panelistët e tjere, kanë cilësuar si një ngjarje shumë të rëndësishme. Unë ftoj kolegët e kanë ndër më të rëndësishme të drejtësisë të 33 viteve të fundit. Fakti që Sali Berisha është në gjyq. Unë i ftoj gazetarët që mos bëjmë gjyqje popullore. Nuk kam marrë këtu të bëj gjyq, as zënësoj gjykatën as prokurorin. Dhe unë mendoj se dhe gazetarët nuk duhet ta bëjnë këtë punë. Së pari, është kjo fjala e parë që do them. Së dyti, unë nuk do hyj në çështjen në themel, sepse nuk jam unë që mund të hynë në çështjen e themel, ashtu si dhe gazetarët nuk mund të hynë, dhe gabojnë kur hynë. Së treti, do them të gjë, nëse në parim, të bëjmë fjalë për dënimin e një kryeministi për një vendim kolegjial të Këshillit të Ministrave, kjo është një problem pasaj tjetër që hapet një kapitull shumë i rrezikshëm për Shqipërinë tërësi dhe për dëshmën e demokracisë të botës në tërësi, ashtu si është fjala atje. Së katërti, do them të gjë, që tu kemi të bëjmë me një sulm politik.
pa hyrë në elementet teknik të saj, vetëm në modalitetet e përgjithshme të rrezikut. Po përse sul politik, zoti Sheu? Për shumë zoti Lita tha që unë kam lexuar këtë materialin për 200 faqe dhe aty ka fakte që implikojnë zotin Berisha. Zoti gazetar mund ta ketë lexuar, por unë nuk i besoj i kërkuit, unë pres vendimin final të gjykatës dhe kaq. Pra bashkë do bëni gjyqet në media, do bëni gjyqet këtu dhe do s'kishte për gjykatë para Shqipërisë. Që do të do të pranoni vendimin e gjykatës, po prisi dhe do të pranoni... Tu kemi një sekund, Tu kemi një sulm politik kundër opozitës, kundër Partisë Demokratike, kundër liderit të opozitës. Pse, ja, o themë pse. Është një sulm politik e para njerë që ngrihet për gjërat 15 vjet përpara për vendime kolegjale të Këshillit të Ministrëve, që nuk kanë, nuk ndodhin këto gjëra. Së dyti, unë do them që vetë mënyra e komunikimit të parë të prokurorisë ka qenë një mënyrë bolshevike. Pse? E para njerë ka një kushtetut. Si mund të thirret deputeti? Dhe si modalitete ka deputeti dhe kush është roli i kuvendit në thirrjen e një deputeti? Pavarësisht zoti Berisha vetë ka qenë ai që ka kërkuar që deputetët mos kenë asnjë imunitet. Por megjithatë, sot për sot kemi këtë kushtetut. Dhe atë dy zbatoj. Pra formalisht do të ecim në këtë mënyrë. Së dyti kërkohet që të hiqet kryetari të opozitës, ish kryeministit, ish presidentit, të hiqet edhe drejta për të thuar jashtë dhe drejta edhe të vijë detyrim paraqitje. Unë e konsideroj këtë një vendim politik. Kryetari i opozitës e ka funksion politik të shkoj, të takoj jashtë, të bisedoj, është funksioni i tij politik. Dhe askush s'mund t'ia ndërpresë këtë gjë, sepse mund shkoj edhe që të pikërisht të godasim politikisht një vendim të tillë. Kërkohet të mbyllet goja. Pra kërkohet të hiqet nga funksionet e tij, nuk ndodh në asnjë botë kjo punë. S'ka ndodhur. Mirë, zoti Sheu, nëse një deputet ish kryeministër, nëse është i përfshirë, kjo pritet të provohet në një aferë korruptive. Nëse një deputet, janë hetime që do ta tregojnë diçka të tillë. Nëse një deputet, ish kryeminist, është i përfshirë, hapet një proces, krejt normalisht, s'ka asnjë kundër. Po. Për çdo njeri mund hapet proces. Biçet i lirë, hapet procesi, presumohet pavajësia deri sa ti me vendimin po më shprehur, po ti s'ke nevojë, mund si s'ke të drejta godasësh në funksionet e tia politike, duke mos e lejuar qarkulloj, duke thënë do paraqitesh policë për ta denigruar. Pra, në këtë mënyrë krijojmë, unë të them një shembull vetëm. Berlusconi kishte në një moment 105 procese drejtësie. Në cilat 104 doli pafajshëm. Vetëm një do ndërnuar me disa javë punë në sektorin social. Por ama si se pengoj Berlusconi të shkonte në Bruxell, të shkonte në Strasburg, të bënte rol të lëviste në ku të deshte ai, dhe asnjë nuk i thash ku paraqiton policisë çdo 2 javë. Mirë, ja ju pyes diçka, nëse prokurori do të kërkoni lejen në kuvend, si do të votonte Partia Demokratike, zoti Shehu? Ajo është një shiko, ajo është një gjë që do shikohet në kuvend, po Partia Demokratike asnjë nuk ka penguar, por ama formalisht prokurori do t'i hapni rrugë, do t'i hapni rrugë. Shiko, ato do të shkojnë kur të vijnë shile. Po? Ne asnjëherë s'kemi penguar drejtsinë, edhe ndaj figura të tjera të PD-s. Por ama, formalisht prokurorët janë të detyruar të zbatojnë kushtetutën. Veçanërisht prokurorët e gjykatësit janë të detyruar të zbatojnë dhe mos shkeni në mos në përkëmbin kushtetutën. Se kjo pasaj do të thotë që në përkëmbin drejtsinë. Dhe nuk bën drejtësi, po bën antidrejtësi. Kush në këmbët që kushtetuta. Pra që këtu fillon sinjali i parë i qëndrimit politik në këtë rast, sinjali parë i vendosjes së prapsi në këtë rast, sinjali parë i shkeljes së drejtës demokracisë së një vendi të drejtave të individit, së drejtave të deputetit, të drejta të individit, dhe sa janë për gjëra. Së tyti, më marrë edhe anën tjetër. Unë pas të fanë pamje realisht që më kujtuan në arrestimet bolshevike, arrestimet regjimit të hershëm. E marrë ka një problem do shta me figurën e zotit Shehu? Okej, mirë. S'ka rëndikat e zërë i mirë. Unë pas të pamje realisht që më kujtuan arrestimet bolshevike komuniste. Pas në aeroportin Rina, se zotin Martezi që për të rishin zvarë dhe putin për gomë kërë shindalë, atë e të priste grune ti nga jashtë. Këtërën, pëse, dërën përmetohet, ti mund të atresësh, mund të komunikosh akt akuzën, e ndjek një gjenë të lirë, nuk e kapër në bombën e përduar, as me kalashnikov në qavë, as me thesi me drogë në kurisë. Pra, nuk e kapër, nuk është flagrant, nuk është duke rizikuar i të tjerët. Pra, janë veprime të cilat të regojnë, anë shmëri,
tregon që në fillim të këtij çështje, ky një këtu nisi me një mentalitet bolshevik. Një lloj siç arrestonin dikur në mes të bulevardit okay. për të terrorizuar njerëzit qytetar, siç në zilin nga sala operacionit kirurgët kur i arrestonin dishin zvarr. Mirë, zotë Sheu, sa do të ndikoj, sa do të ndikoj kjo ngjarje tek mbështetja e zotit Berisha? Do shtohet. Do të shtohet më shumë. Do shtohet që shpondon në Shtetet Bashkuara të Amerikës me Trumpin. Do shtohet që shpondon së mba. Pse, se dhe njerëzit po kuptojnë që këtu kemi një shkelje të drejtave, një shkelje lirive, një shkelje demokracisë, që kur dhunohet në këtë mënyrë, kërkohet të dhunohen në këtë mënyrë kryetarë opozitës. Deputeti, ish kryeminist, ish president, si mund të aq më shumë të dhunohet nesër qytetari thjesht. Ku nuk ka respekt për një ish president, ku nuk ndiqet proces brenda parimeve europiane, të ndiqet procesi, krejtësisht. Aq imagjinoj që ndodhte me qytetarin e thjeshtë të Shqipërisë, si e dhunojnë, si marrin zvarr, si mund ta rrahin. Mirë, zoti Sheu, është kjo një çështje personale familjare e zotit Berisha, pse duhet të shtrohet në këtë formë si këtu sikur këtu po goditet krejt opozita? Po është kthyer në një çështje politike nga regjimi. Sepse mënyra si po realizohet, po është një hall i familjes së zotit Berisha. Jo, e keni gabim shumë, është një hall i demokracisë qytetare. Është një hall siç në Rusi, kur kryetari i opozitës futet në burgun arbitrare, mbahet atje brenda, dhe nuk është halli i Navalnit vetëm. Është hall i demokracisë ruse kjo gjë. Okej. Pra këtu kemi një hall të demokracisë qytetare. Kemi deformim të thellë demokracisë. Anë që të ishë zbatuar regullat proceduriale, krejtësisht. Në që dhjetë, do hajë në qa procesi. Si pas jush, zotis Shehu, nuk ka ndodhur asgjë dhe SPAK është indikuar politikisht, sa Liberisha nuk ka bërë asnjë lloj favorizimi, nuk ka shkelur asnjë ligj. Vetëm ai shembull drejtësia jonë si që vepruan me Berlusconi në Itali. E thirën, i dhan akuzën, vazhdoi gjyqet sa vazhduan, 105 gjyqe në kohë. Ai vazhdoi gjithë aktivitetin e vet, i shkonte ku dërdeshte. I dori pa fajshëm 104, në njërin bëri disa javë punë në sektorin social. Kjo ishte. Pra këtë duhet të vëndet, këtë janë modele tonë, nuk janë modele tonë a lindja, regjimet, si shka kjo regjim. Pra kjo që ndodhe, jep alarmin për situatën katastrofale, të rënd, të demokrasi shqiptare, të shkelje drejtëve të njëri ju, dhe ku shkelje për njëri të kaqë kërëtarën pozitës, imaginoni si mos shkelje për shqiptarë për thjeshtë. Pasaj, pra këtu jemi edhe këtu të kuptojmë. Dhe prandaj këtë të vetë nga drejtësia e sot me shqiptare e këtheu në shqe politike. Që zbatoj masa dhe veprime që mbajnë erë politikisht dhe që janë kundërshtim edhe me kushtetutën në Shqipërisë, edhe me rregullat elementare të demokracive europiane. Por janë tipike për regjimet ku do në botë. Zoti Sheu, ju jeni deputeti Partisë Demokratike. Mendoni, gjykoni se kjo çështje mund të ndikoj psikologjikisht edhe tek deputetët e tjerë mbështetës të zotit Berisha, se tashmë kryetari i tyre nuk garanton më, letemi nuk shfaq më garanci, besim, siguri për ta ndjekur atë? Mendoni se kjo do të ndikoj të këta dhe do të largohen në i farë mënyre, do të zbejnë mbështetja për zotin Berisha? Unë mendoj se garanci nuk tregon, nuk jep demokracia shqiptare në të rast. Dhe aqë më shumë prashtohen, dështohen impenjimi deputetve për të vivendosën demokracinë shqiptare. Nuk është se nuk jep Berisha. Jo, garanci e kisha me qënë se zotin Berisha tashmë ka probleme me drejtsin, në këtë sens e kisha. Zotin Berisha ka probleme me drejtsin. Pra, ju, psikologikisht, a ndiheni, a keni një loj stepje tani? Jo, a për kumë, në këtë sens ishte pyetja. Ja, po ja u themë një uve, unë kam një loj motivim, unë personalin, nuk e ditë, edhe besa dhe kolegët e tjerë, kam një loj motivimi për të luftuar më shumë për i vendosin e demokracisë së Shqipërisë. Për mos ndodhë më të deformimit të thella demokratisë që do të ndërmarë? Qëfar akti do të ndërmarë tani opozita? Qiko, qëfar akti do të ndërmarë opozita? Opozita një rionë është opozita për të demokratikë, opozita demokratikë e tjemi realisë. Dhe në të gjitha akte dhe tona, në do të qindrojmë kuadë demokratikë. Do t'jemi parë si që regjimi bënde prime antidemokratike. Por regjimi dhe të përgjimi me rezistencë demokratike. Qëfar akti qëfar veprimi të marim? Të gjitha veprime që mund merë në japsirë demokratike, kundër një regjimi cili kërkon të vendosi së paku autokracinë në Shqipëri në mos e ka vendosur. Kjo është, që në parlament, që në rrugë, që në aktivitet të tjera, që në media si qemi sot së bashku ju me gazetarët e nderuar që keni juve me ata, miqtë e mi, pra, që në takimet kudo, pra, në të gjitha aktivitet, kjo është opozita, ne nuk kemi as Kalashnikov,
as granada, as bombë që ta kapin në rrugë, na drejtin zvarr, siç ndodhi. Ne kemi fjalën. Opozita demokratike ka fjalën, ne kemi fjalën. Dhe ne duam të respektohet demokracia dhe ligjet e këtij vendi. Pa prekur fare një proces gjyqësor normal, pa ndërhyrë absolutisht, nëse procesi do zhvillohet normalisht, do zhvillohet normalisht. Procesi zhvillohet. Por ama, s'ka kush të drejtë. Procesi sapo ka nisur, procesi sapo ka nisur. Ka nisur së prapsi. Ka nisur duke thënë Berisha ti s'ke drejtë të shkosh jashtë. Pra punën e tij politike, ti pa kaluar në kuvend që duhet kaloj çështja e një deputeti, duke thënë Berisha shko paraqitur në rajonin policisë atje për ta denigruar, duke marrë të jetin zvarr në aeroport kur ishte duke pritur gruan në aeroport të vinte, sikur të ishte një bandit me bomba në Gjepa. Pra ka nisur në këtë mënyrë dhe këto janë sinjale tregojnë që ky proces ka nisur pikërisht një proces rregjimi ndaj opozitës kryesisht politik. Pra tash më përballa duhet si përballë një regjimi, pra me metoda demokratike. Duhet të jemi shumë sinqertë bashkë, unë nuk kam asnjë iluzion që mund të përdorë metodën demokratike. Metoda demokratike për të kundërbën një regjimi të tillë i cili guxon të shkeli ka qenë demokratikë qytetare për lidhjen opozitës, imagjino shumë të bëjmë me qytetarin e thjeshtë Shqipërisë. E qartë, mirë, zoti Sheun po e respektoj afatin deadline-in që ju më caktuat, por ma keni borxh në një intervistë tjetër atëherë. Kam një aktivitet për kancelin e gjirit, prandaj. Ju falenderoj të gjithëve. Dhe ne ju falenderojmë që u bët pjesë për kaq kohë, megjithatë e vazhdojmë së bashku me Roland Qafokun dhe me Lavdrim Lita. Roland, është detyrë e prokurorëve dhe e gjykatësve që të gjykojnë ligjet? Shiko, Bruna, ndoshta mund të bëj një koment vogël për ato që tha zoti Sheu, sepse unë thashë në fillim që ka disa momente që kërcasin në gjithë të histori. Cilat? Ajo momenti arrestimit, ajo mënyra e arrestimit mund të ishte shmangur sepse nuk ishte nevojshme një show në Rinas, nuk vlen ashtu. E para, e dyta, edhe pjesa e procedurës për masën e sigurisë së Berishës, është një diçka që ligjërisht ajo vendoset vetëm në parlament. Absolutisht unë jam kundër asaj që Berisha nuk shkon në gjykatë dhe nuk pret përfaqësuesit e shtetit. Do të thonë nuk duhet ta bëj këtë. Por nga ana tjetër, të gjithë edhe me juristë që unë jam konsultuar, juristë të majtë, të djathtë, të pavarur, si duash t'ia vë emrin, e cilësojnë gabim dhe shkelje. Dhe momenti tjetër, Bruna, lidhet edhe me klubin Partizani. Po. Ne jemi gazetarë të vjetër, do të ne që kemi bërë dhe shkrime dhe e njohim. Ka pasur një përpjekje Bruna titanike dhe të përfaqësuesve dhe të sportistëve që kanë qenë aty për mos e shkatëruar atë klub. Dhe këtu nuk e ndaj dot, do të thënë PDPS. Të dy palët kanë pasur dëshirë që ta shkatërronin atë. Në kuptimin që të ai klub mos ekzistonte, sepse janë dy çështje në një. Okay. Është pjesa sportive. Aty është përvendur dhe Isa Tare, një sportist i njohur, po unë e di shumë mirë që Isa Tare ka bërë çmos në atë kohë që klubit mos prishej. Okej. Okay. Mirë. Kjo është një element shumë i rëndësishëm, jo, që është edhe ndosje. Dhe luftën ai nuk e ka bërë vetëm me PD-n, jo, e ka bërë edhe me PS-n. E ka bërë edhe me PS-n, po. Dhe këtu, jo, po, është kërcet kjo, Bruna. Ka një kërcinje këtu. Sepse, do të thënë, konturimi ose futja në ulluqe vetëm këtë e ka bërë PD-ja, duke sikur vetë vërtet është diçka e ka bërë PD-ja dhe kaq. Do të thënë, mua nuk më rezulton kështu. Dhe pjesa më e rëndësishme që doja t'i bëja zotit Sheu një pyetje, ai mori Berlusconin si model, si krasim. Okej, okay, ashtu është. Berlusconi shkonte, lëviste. Por asnjë nga partitë e Berlusconit nuk e ndiqte dhe bënte protesta, do bënte këtë, do bënte këtë. Berlusconi bëri jetën normale politike, por asnjë antar i partisë së Berlusconit, Forza Italia, nuk protestoi kundër gjykatës, kundër prokurorit, kundër kryeministrit të radhës, kundër presidentit, sepse nuk e di, do ishte shumë e rëndë Bruna që unë të kuptoja që gjithë këtë ka bërë Edi Rama. Do ne kot që flasim pasaj mbyllim edhe këtë diskutim, qofse ne kemi të dhëna, por duhet na mbushin mendjen këta që thonë që këtë ka bërë Edi Rama. Dhe mendja mbushet me fakte. Sepse tani Landi, të njëjtën gjë thot dhe pala tjetër. Të njëjtën gjë thot dhe pala tjetër.
kjo është Edi Ramës, është vepër Edi Ramës. Na mbushni mendjen që këto, që ky nuk është, që ky nuk është proces i montuar politikisht, pra tjetë e kundërta. Tani, çështja është këtu Landi, the pak më herët e nisi që në fillim që kjo është një ngjarje madhe që Sali Berisha është në fund në gjyq. Tani, çfarë beson ti më sa ke lexuar si gazetar, më sa ke dëgjuar nga intervista, më sa ke studiuar? Sipas te, çfarë shkeljesh ka bërë Sali Berisha në këtë, në të gjithë këtë afer, leta qymë, në një afer korruptive, me qënë se e tilë po presupozohet se është. Por, Bruna, ne du t'imi shumë korekt dhe në qënë se ne mbaj qëndrime. Sepse mos bëni gjyqë popullor, sa zoti Sheu, ju jeni gazetar, dhe gazetarët po bëni gjyqë popullor ndaj Sali Berishës. Kështu që, ti si e ke kuptuar? Kemi pas prokuroras gjukatës, as avokat. Nuk, ne duhet jemi ata djajtë e nevojshëm. Po pra, prandaj është për të kuptuar. Tani, shqyrë që Sali Berisha, ky politikan, mbi 30 vite në Shqipëri, më në fund po shko në gjyq, shqyrë që po dënohet, apo realisht ka bërë diçka Sali Berisha. Pra që nesër të mos jetë një proces i turpshëm, por të jetë vërtet një fitore e drejtësisë në Shqipëri. Pra të mos jetë një çështje perceptimit. Sali Berisha më në fund në burg. Në gjyq. Pra, unë nuk kam... Pra ndaj po them, çfarë realisht si pas te ka shkelur Sali Berisha, çfarë ligjesh ka bërë, çfarë ligjesh ka shkelur? Bruna, do dhënë, kjo në qovë se unë do mbaja një qëndrim, nuk do ishte profesionale, dhe e them këtë dhe për çështje tjera, jo vetëm për këtë. Okay. Që nuk në atakone, as i gazetarit mbaj qëndrim, po, ky është ai dut, ky është ku jemi ne, çfarë jemi ne? Por ne si gazetar kemi detyrë të japim faktet bindse me prova. Patjetër. Dhe ajo e madhja fare që unë e thashë në fillim, çfarë është që mua më kërcet, është një që ne nuk kemi me të njëjtin metër, për të gjykuar edhe çështje të tjera. Kjo është ajo që kërcet, Bruno. Sepse, dakord, një vendim i Këshillit Ministrave është i gabuar. E quajmë të gabuar ashtu siç thotë gjykata. E marrin të mirë qenë. Po të njëjtin gjë duhet vlej edhe për çështje të tjera. Në këto 33 vjet nuk është vetëm e vetmja çështje kjo. Dy, ne nëse e lexojmë dosjen dhe besoj gjithë gazetarët e kanë lexuar dosjen, mund të gjejnë aty plot element, se për shembull një pyetje e madhe që bëhet dje Berishës, me të drejtësh, pse ja marr për Maltezi, fitoi më shumë se çdo bashkëpronar tjetër atje. Për shembull, këto janë pyetjet që duhet shtrojmë ne dhe ne duhet marrim sqarim. Por që ne tani të themi që shiko Berisha mund ta ketë merituar Landi, mund ta ketë merituar. Pse duhet marr meqense është dhënë i Zotit Berisha ka përfituar në mënyrë të padrejtë. Prandaj po them, kjo duhet faktuar, kjo duhet parë. Ky ishte një pyetje që u bë Berisha. Jo, e kuptoj, por pyetja është me të drejtë për sqaruar opinionin, sepse ai ishte përfaqësues i gjithë atyre. Po nuk e bën detyrimisht, domosdoshmërisht ja marr për Maltezin fajtor. Se është dhënë i Zotit Berisha. Në këtë sens. Ne opuna ishta çta përcaktojmë ja marr për Maltezin fajtor, po kjo do të thonë kjo nuk është profesionale, Bruna. Një gazetar që del edhe thotë që ky është fajtor apo ky është më fajshëm, nuk është gazetar, Bruna, pastaj. Absolutisht po. Ne duhet japim faktet. Prandaj thashë, ajo pyetje ishte me vend. Pse? Sepse ne sqarojmë. Janë 64 familje aty dhe nuk mund dhe do të thonë sigurisht ka një paqartësi në gjithë në këtë fabul. Ne, Bruna, atë që unë mendoj që ne nuk duhet ta shmangim, është që pritshmëritë e ma, unë prandaj kam shkruar aty që kjo është prova me madhe e spak. Pse? Sepse ne kemi pritshmëri, dhe pritshmëria është kjo, okej, nisi një proces e tjera, është çështje e prokurorëve, po me të njëjtën metër, me të njëjtën, po themi pa metër, duhet të jetë edhe çështje tjera, nuk mund të jetë vetëm kjo. Padyshim, një pyetje për shkakun, një pyetje që unë do doja ishte pse pikërisht mes kaq shumë dosjesh që janë aty, ju hoq pluri kësaj dosje pikërisht tani. Një pyetje që unë do doja të bëhej, por do doja të kisha një përgjigje. Pse pikërisht çështja Partizani tani? Shiko, prokuria Spaku nuk ka agent, nuk interferon me politikën, çështja e saj, këtë nuk e dim neve. Ajo ka 3 vjetë e qështje, ka dhe qështje tjera atje. Ka dhe pretendime të tjera, Landi, se si mënyra se si funksionon. Kështu që prandaj dhe kjo pyetje ekziston dhe nuk është e gabuar, përderi sa ka dhe një pretendim të palës tjetër. Këtë përgjigje e vetë marrë Benkaja këtë përgjigje. Pa dyshim. Mund të japim këtë përgjigje as i politikan, as i gazetar. Ne du të japim faktet. Ja, për shembull, e keni aty. Kjo, Bruna, për shembull, ne si fakt du të themi që
çdo person i arrestuar, se un ka dhe dhën atje, nuk mund të merret një njëri normal, nuk arrestohet kështu. Po nuk arrestohet kështu, e dim të gjithë. Mirë, se dua të Fatosnanon, Fatosnanon jo trasente, Fatosnanon në 93-shi Bruna e thirrën në prokurori dhe arrestuan në prokurori. Për shembull, një rast që më e mëntun. Të tjerë pasaj dim plot. Okej, okay, mirë. Lavdrim, se më duket se kur debatin po e zhvilloj unë tani me të ftuarit, po jo se dua të bëj opozitën tuaj sepse jemi gazetar, por të shtrojmë sa më shumë pyetje që dhe ta kemi këtë të qartë sa do pak të çështje, sepse është goxha e koklavitur. Nëse lejon, po, Lavdrim, sepse i po deputet Teu dhe mori dy referenca, Berlusconin dhe Trump. Trump ka disa gjyqe në SBA dhe është paraqitur në polici për të dhënë shenjat e gishtrive, për të bërë foton. Pra, ai është bindur sistemit të drejtësisë të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Dhe po flasim për një ish president të perandorisë së Shteteve Bashkuara të Amerikës. Pra, ai e një sistemin e tij, sepse ka marrën shembuj për të ngritur moralin e militantëve. Mirë, Trumpi, zoti Sheu, e përmendi me faktin e mbështetjes, që është shtuar më shumë mbështetja dhe kjo është e vërtet në fakt. Prandaj përmendi zoti Sheu Donald Trump. Për sa i përket Berlusconi nuk është dënuar njëherë, por për raste tjera, kur ai është gjetur fajtor, krimi që ai kishte bërë ishte parashkruar, por pa ishte bërë dhe nuk mund të dënohej, sepse për shembull për korrupsion dhe për çështje të tjera kishte kaluar afatat e hetimit. Megjithatë ai është dënuar njëherë dhe nga mosmbajtja e detyrës shtetërore për 5 vite dhe ai nuk ka qenë as euro deputet, as deputet, as senator, ka dënimi. E kuptoj. Në lidhje me faktin që thuhet që kanë qenë vendime kolegjale të komunistit Berisha dhe nuk mund të hetohet dhe mund të dënohet për këtë, kjo është e sigurt, por në dosje ka gjëra të tjera. Ka një vendim të KKRT-s numër 4 të datës 21 nëntor të 2006-s, ku zona pikërisht për cilën po flasim, pra tek 21-shi rruga Rosina Plaku, është bërë nga zonë sportive në zonë banimi. Pra, është bërë një ndryshim specifik në atë pronë që interesonte këtyre familjeve për të ndërtuar. Dhe kjo implikon pra, zotin Berisha? Kjo implikon zotin Berisha? Pikrish për këtë gjë? Zotin Berisha ka qenë kryetari i KKRT-s në 2006, ai ka firmosur këtë. Dhe kjo është në dosje. Mos të flasim tani për gjëra, për vendime kolegjale të kryeministrit që çon projekt ligje apo draft ligje në parlament. Në dosje ka gjëra të tjera konkrete, siç është vendimet të KKRT-s, të cilat janë marrë posaçërisht për të zhvendosur një zonë të Sport Klub Partizanin nga zonë sportive në zonë banimi, pra që aty të ndërtohej. Po, Lavdrim, ka dhe një informacion që ky është një vendim i Bashkisë së Tiranës në qershor të 2006-s dhe është i sigluar nga KKRT e Republikës 5 muaj me vonesë, në atë kohë ka qenë kryetar bashkie zoti Rama. Pra, është marrë një vend, është një vendim i Edi Ramës ky? Unë kam parë në dosje që ky vendim është firmosur nga zoti Sali Berisha me datë 4/21/2006. Pra, nëse ju thoni një gjë tjetër, duhet të citoni datën, numrin e protokollit për ta në qershor të 2006-s. Në qershor të 2006-s është bërë si vendim, prashmar si vendim nga ana e Bashkisë së Tiranës. Atëherë ka qenë kryetari i Bashkisë Edi Rama. 28 qershor të 28 qershor të vitit 2006. Kjo është debat juridik të cilën do ta zhvilloj SPAK-u me avokatët në si them në përpara gjykatës speciale që do merret me këtë dosje. Ne po flasim për gjërat që janë në dosje. Nëse në dosje është të njëjtin dokument, dhe kjo është në dosje, prandaj e përmenda dhe unë. Lavdrim, a është detyrë e gjykatës të gjykojë vendimin e Këshillit të Ministrave? Patjetër, ku është shkruar që gjykata nuk merr në shqyrtim vendimet e qeverisë nëse kanë bërë shkelje të rënda të favorizuar persona të caktuar. Kjo nuk mundi shpanget. Nëse ne flasim për teori kushtetuese, të ndarjes së pushteteve etj. Etj. Kjo është një çështje e gjykatës kushtetuese. Por nëse ne përdorim
vendimet kolegiale që i firmosë Po, gjykata nuk interpreton ligje. Gjykata interpreton ligje, sepse gjykata merret me shqyrtimin e vërtetësisë gjyqtore të shkeljeve. Nëse gjykata mendon që kryeministri Berisha përmes vendimarrjes së tij ka favorizuar dhëndrin e tij për marrjen e pronës, ka bërë apo ka ushtruar presion në zyrtarët e kryeministrisë. Këtë shkojmë tek ministri dhe ligji është tjetër gjë dhe kjo është tjetër gjë, Lavdrim, ëh. Mund t'i bashkojmë ligjin, nuk e interpreton gjykata. Ndërsa presionet, po, në qoftë se ka pasur presion. Gjykata gjykata shqyrton në rast se ka një shkelje të ligjit. Pra të është, pra të është gjykata. Ku ka shkelje të ligjit, jo për të interpretuar. Gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka drejt të thotë se ky ligj është shumë apo është. Gjykata merret me ligjet dhe normalisht interpreton ligjin. Kur ka shkelje të ligjit. Ka një ligj që është kushtetues apo jo kushtetues, nëse po jemi në dy sekretarë. Një trup gjykuese nuk komenton ligjin, po zbatimin e ligjit. Ligjin e komenton dhe vendos nëse është i drejtë apo jo, vetëm gjykata kushtetuese. Kjo dihet, është rregull nr. 1. Mirë, flasim pak tani në për aspektin, në shohim në aspektin politik. Landi, si mendon se do të jetë fati politik i Sali Berishës dhe çfarë pasojë do të ketë kjo tek mbështetja e tij? Bruna, unë jam kundër asaj që zoti Berisha këtë çështje që e ka të vetëm personale ta kthejë në çështje të Partisë Demokratike. Sepse kjo do dëmtonte edhe çështjen vetë, edhe Partinë Demokratike. Nuk është rasti që të themi që tani hajde diktatura etj etj. Nuk më bind Bruna fakti që akuzat tashmë janë drejtuar ndaj Spakut, e ka bërë Edi Rama, etj. Duhet provë shumë e madhe të themi që këtë e ka bërë Edi Rama. Pse e them këtë? Unë di që garanti i Spakut është ambasada amerikane. Në qoftë se nuk është ambasada amerikane, unë do thosha, po, do isha i pari, do thosha këtë e ka bërë Edi Rama. Se tani të mendojnë tani Edi Rama, një cep me Arben Krajin, kanë bërë gjithë të çështje, bëja kështu, arrestove kështu, bëja kështu. Kjo është si e vitit 1998. Edhe disa deklarata, më vjen keq ta them, të bëra nga disa politikan në Partinë Demokratike nuk e ndihmojnë çështjen. Kjo është një betejë juridike, mirëfill juridike, sepse siç tham, ka shumë kërcitje në shumë aspekte dhe është shumë gjë e mirë që gjitha bateritë, zoti Berisha dhe njerëzit që mbështesin atë pranë tij bashkëpunëtorët, duhet t'i argjojnë për aspektin juridik. Pa, në qoftë se tani dhe themi të ngrihet Partia Demokratike ndaj diktaturës etj etj, do të them që është një do ta dëmtoj Partinë Demokratike. Merri shumë keq ditën e shtunë kur ndodhi kjo, nuk pa unë nuk pasha si deputet atje te Partia Demokratike. Ajo do ishte morale që gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike të ishte atje. Jo të dilit e shekti si një shmangje që po i bëjnë deputetët? Po jo, ne e shikojmë që është një shmangje. Një shmangje në se ti nuk e shikon Bruna që nuk ka deputetë do shtohet më shumë tha mbështetja, tha zoti Sheu, mbështetja për Sali Berishën. Shiko, nuk e shikoj kështu Bruna, sepse nuk kemi në vitin 1998. Pra po thua që deputetët tani bëjnë log për llogaritjet e tyre? Jo, jo, në ngjarjet e 12 dhe 14 shtatorit të 98-s Bruna, në parlament në datën 13 mos gaboj ose 14, deputetëve u është vënë një shkresë në tavolinë që prokuria kërkonte arrestimin e Sali Berishës. Dhe kjo irritoi grupin parlamentar Partisë Demokratike në atë kohë. Unë kam edhe sot atë shkresë dhe krijoi atë që krijoi pastaj. Dhe dim të gjithë. Por nuk kemi vitin 2023 do në si në 1998 dhe nuk kemi të njëjtën proces. Tani me të njëjtën me të përdorim Partia Demokratike nuk mund të përdor të njëjtat metoda, të njëjtat mënyra për të arritur të njëjtin rezultat. Nuk shkon kjo dhe politika moderne që duhet aty të funksionoj, është që Partia Demokratike dhe juristët aty duhet të bëjnë betejën juridike dhe të argjojnë energjitë për këtë betejë, sepse ka, ajo mund të shkojë edhe deri në Strasburg, nuk e dim atë se din juristët e zotit Berisha atë, por sot ne që kjo të kthehet në një kazus e Partisë Demokratike, unë them që nuk është normale kjo, nuk i bën as vetë çështjes do ta dëmtoj besoj, sepse njerëzit nuk vënë tani atje sepse ka një çështje zoti Berisha. Imagjinoni sikur Berisha të ishte arrestuar, aty pasaj ne do kishim një situatë komplet tjetër. Po, Lavdrim,
Riziku më i madh është që opozita të sekuestrohet, të merret peng vetëm me çështjen Berisha dhe të harrojë hallet dhe problemet që kanë qytetarët në përditshmëri, sepse kjo do ta polarizojë situatën dhe do flitet vetëm për Berishën, për dhëndrin e tij dhe për hallet e tij në publik. Dhe duhet të dallojmë Partinë Demokratike Zyrtare dhe Partinë Demokratike të Rithemelimit, pasi Partia Demokratike Zyrtare ka një shkëndrim tjetër ndaj SPAK-ut dhe ndaj çështjes, sepse ka kërkuar hetim të plot dhe të gjitha anshëm, jo vetëm për këtë aferë, po për të gjitha aferat. Pra, nuk duhet i fusit të gjithë në një thes, njësit i komandos i Berishët që del dhe bën thirrje për diktaturë, për çpëtuar diktaturën, për çpëtuar nga diktatura, është një gjë, opozita është një gjë tjetër, sepse galaksia opozitës ka shumë parti të tjera, të cilët nuk janë të interesuar të shkojnë nëpër banaqet televizive dhe të flasin vetëm për Sali Berishën. Mund ta bëjnë një javë, mund ta bëjnë dy javë, por nuk mund ta bëjnë 6 muaj, sepse zgjidhet mbështetjen për Sali Berishën gjatë muajve në vazhdim. Demokratike të zotit Berishën. Mbështetjen për Sali Berishën. Më të fort, më të dobët. Sali Berisha nuk është më i pëlqyeshëm për elektoratin shqiptar dhe këtë e kanë dëshmuar një serë rezultatesh elektorale të mëparshme. Dhe ne e dimë që ai edhe pa qenë kjo çështje penale, ai kishte një kurbë rëndëse në elektorat, duke filluar nga 2013-a e këtë. Pra, ne mund të themi me plot gojë që nëse kemi zgjedhjet parakoshme apo kur do qofshin zgjedhjet përpara 2025-s, kjo grupim, kjo parti është e dënuar të humbi, sepse nuk është bashkohore dhe po merret me hallet e një njeriu dhe paralajmërohet ajo që ka shumicën e demokratëve Lavdrim. A ka shumë po bën krizë? A ka shumicën e demokratëve Sali Berisha sot? Pavarësisht se mund të ketë një rënje nga 2013-a deri më sot, por nëse do të agresojmë me Partinë Demokratike Zyrtare? Kjo është shumë, se them, periferike në raportin që kanë qytetarët me drejtsinë, në raportin që kanë qytetarët me politikën. Ju e dini shumë mirë që qytetarët shqiptarë i quajnë të fajshëm politikanët që shkojnë në gjykata apo që janë të hetuar në gjykatë. Pra, i konsiderojnë të fajshëm, jo të pafajshëm, një minorancë shumë e vogël për shkak të militantizmit i quajnë të pafajshëm. Pra, po më thua që tani shumica e demokratëve Sali Berishën e quajnë fajtor? Për ta kuptuar qartë? Jo, nuk duan të merren me çështjen dhe me hallet e tij me drejtsinë. Pra, nuk e shikojnë një gjë që ju përket atyre, sepse këtë kërkon të bëjë Sali Berisha. Pra, kërkon të marrë një akt individual, korrupsioni pasiv-aktiv të dhëndrit të tij, të biznesmenit dhe vetes të tij dhe ta kthejë në një rrezik për diktaturë në vendin tonë, kur vitet e kaluar apo vitet e mëparshme ka 10 njerëz që janë futur në burg për çështje të mospagesës së energjisë apo për shkelje minore dhe askush nuk ka uloritur për diktaturë. Ne nuk mund të quajmë një njeri demokraci apo një njeri diktaturë, vetëm se i kufizohet atij kjo lëvizja nga Selia tek partia apo deri në Rinas dhe të quajmë rikthim të diktaturës. Pra, unë nuk e shikoj këtë diktaturën që thonë këta. Okay. Shikoj një diktaturë, shikoj diktaturën e varfërisë, diktaturën e paligjshmërisë të akteve të qeverisë me inqeratorë dhe me njësër çështesh të tjera, por jo të kjo. Të kjo duhet të jetë një, si them, një përballje ligjore, tekniko-financiare të avokatëve të inqeratorë. Ka qenë një kauz e deputetëve të Rithemelimit. Lutem mos e hapat të dosje, sepse fakti që kanë marrë dhe avokatin qeratorët. Jo, nuk se kemi kohë, por dua të them që pikërisht kjo ka qenë një ndër betejat e tyre. Gjithsesi kjo është se këtu shmëria, paligjshmëria është në aktet e qeverisë dhe ne tani po e fokusojmë debatet politike publike vetëm te kjo çështje, a thua se kjo u zgjidh kjo çështje dhe zgjidhe hallet e qytetarëve që kanë me pronë, që janë vjetra edhe më të rënda që nuk janë zgjidhur, sepse edhe me vendimin që ka marrë zoti Berisha për rikthimin e pronës, për rikthimin e atyre familjeve, nuk kanë zgjidhur pronat e mira qytetarëve të tjerë. Pra, këtu ka edhe një përgjegjësi tjetër politike, sipas mendimit tim. Edhe një
Pyetje e fundit, gjithmonë aspektin politik, a do ketë një, le të themi një largim, nëse mund të shprehem kështu, të deputetëve të që mbështesin zotin Berisha, Roland, për të kaluar në kahun tjetër? Që është edhe për të parashikuar, sepse kjo është një proces, është developing dhe, dhe ne nuk e dim se çfarë aksionesh politike do marë Partia Demokratike. Por, me atë që unë kuptoj, nuk e se kjo mbështetja që hajde tani të bëjmë një revolucion kundër diktaturës, nuk besoj se do ndodhë. Një pjesë aty, Bruno, dhe duhet ta themi, në Partinë Demokratike, dhe jo vetëm Partinë Demokratike, dhe në Partinë Socialiste, janë trembur shumë, Bruno, dhe duhet ta themi këtë. Në PD dhe në PS nuk ka pasur në njërë këtë frikë pra në klasën politike shqiptare, siç ka në këto momente. Të gjithë janë të friksuar, ose mund të themi pjesa më e madhe. Pikërisht kjo, a do të friksojë më shumë këta deputet, fakti që Sali Berisha tashmë ka nisur përballjen me drejtsinë në Shqipëri, shpallur non grata. Ditën e shtunë, zoti Berisha shkoi në Seli, mbajti konferencë. Peti në deputet aty, unë flas deputet. Shaja, ku ishin deputetët ditën e shtunë? Do të thonë se nëse ka një moment solidariteti, do të thonë një deputet shkon kur kryetari i partisë ka shpërthen dhe plasi një gjyle madhe atje, nuk ishe një incident, diçka e vogël, po hajde. Por unë nuk pash deputet atje. Edhe imagjinoni tani në ditë vështirë, nuk e di se ç'do ndodh. Okej, kjo mbetet për t'u parë gjithsesi. Unë ju falenderoj shumë, faleminderit shumë Lavdrim, Roland, faleminderit që u bët pjesë e kësaj bisede.